sezon inedit. Ca să spun acum, manivit. Bravo. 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 Mbaj mend kur filluam me një laptop. Prap këtu ishim, ha? Po filluam ashtu sepse gjithë teknikët ishin të shpërndarë nëpër shtëpi, sepse ishte karantinë. Dhe shohim sot që janë këtu dhe secili mban nga një kabel, secili mban një kamerë. Dikush shkruan skriptin, shumë inspiruese. Do fillojmë me temat. Merreni me mend sikur edhe juve jeni bindur nga ajo pjesë e shqiptarëve të cilët duan të ikin jashtë. Edhe më në fund u binde. Shko në aeroport dhe thua, kam vajt me valigje, do ikin nga Shqipëria, nuk do rimë në Shqipëri, siç po bëjnë shumë të tjerë, po bëjnë gabim. Dhe aty bllokohet aeroporti. Pra, mos e mendoni se kjo gjë po bëhet thjesht për ca lek. Kjo gjë po bëhet mos ikin shqiptarët nga Shqipëria, e! Jemi të atokitje, më! Kur e mendon? Në Shqipëri ka ndodhur çdo gjë. Ka ndodhur çdo gjë. Kush do e mendonte që noizi me stresin do pajtoheshin? U dogjën mandatet, i vetmi vend pa opozit. Pse mos ndodhte edhe kjo? Ka ndonjë rekord Guinness për gjëra të çuditshme që ndodhin në një shtet? Na shkruani në komentet më poshtë. Write to the comments below. Gjithashtu doja t'ju thoja që në qoftë se ju doni të mbështesni Gota News Albania, në qoftë se juve ju pëlqen kontenti jon, po edhe në qoftë se nuk ju pëlqen, bëjni një sevap, shpërndajeni sa më shumë kanalin ton, bëni subscribe, bëni like, bëni save, bëni dhe një koment pozitiv. Nuk i dihet, karma ja u kthen të mirën.